New York, në Prishtinë me mua. Enjoy it. Mwah. Përshëndetje, krejve, shpresoj se jeni mirë dhe t'u kalu bukur, si shpeshini jë marë në Prishtinë, edhe normal do vi me video të reja. Koha nuk ma leje shumë shpesh me bu video, edhe pse se shumë shpesh vi në Prishtinë, kësa i radhe me një video të re edhe ndryshe. Presoj se kam jo përqy, që se keni mendime tjera se qëfar video të rikthehem, ju lutemi në koment, mos harroni me bu like edhe subscribe, edhe për çdo pyetje e keni në koment. So, see you! Mwah! Pra, mëngjesi jam, gjithmonë fillon me një kafe të mëngjesit për më kfjell, se normal, jena me fëmijë dhe gjithmonë jemi të lodhura. Më pas e këqyri në iPad e-mails që kam për me këthy, edhe normal, puna gati për me shkute e triti më fenirat. Se fenirimin e kanë on top prej krisit falimderit. Dhe më pas e vazhdojna ditën. A few moments later. Okay, so dje nuk kom ujt me gjiru edhe thash të vazhdoj për sët, so kina me shku tiri në zajitit për me puni pas trem ftyrës, se me ima thot që gati 2 vjet nuk e kom pas tru ftyrën komplet, të be thon deep clean. So tash nuk të shku tiri në, so hajt me mu. Më thonë, se vëse i dova durët, ftyra jem ka qenë në këtë mënyrë. Më thonë, kjo është pas trajtimet. Guzem e mnugrim për 2 ditë. Të këqyrëm, që po botë me ftyrën time? Më thonë, e bëj update mas 24 ore. So, të merë. Qështët? Do dojë në Royal. Mami jam është ma bu pak dhe vogët që kështë nuk i kur që heq. A nuk pëdin që në pasyre për asive këm? So, yeah. Halim dere. Pra, prej Royalit dollëm edhe i na të shku në kryp e zemër. E ka një lipë dushëm bukën që e bujnë këtu. E thash hajtë shkojna me përgu. Kjo është ftyra mas 24 ore. Të merë i madhë. Të shpresu, nejse së të shpak mami, se që shukon pron. Po, tash pëllumi pak dhe pëdollëm. So, yeah. Dollën shesh, ama kë ka shumë interesant, shumë njerë sot, edhe pse kë ka koha te për mirë, po shumë pak rini, te për pak rini paska.